Now when I was a little boy, at the age of 5, I had something in my pocket. Unë quhem Salion Perçeta, jam 23 vjeç, banoj në Tiranë, me profesion merrem me marketing dhe modeling. Ajo që di të bëj më mirë në këtë jetë është që ta shijoj ashtu siç duhet. Miqt më përkufizojnë si një person që jam organizative dhe festive. U bën disa muaj që për momentin jam single. Nga Love Island po kërkoj një eksperiencë ndryshe, një format i cili do më japë shumë aventura dhe një person që do përshtatem me të. Vështirësi më i keq është se teproj ndonjëherë më shumë siç duhet, duke shijuar. Partnerja që po kërkoj në Love Island do të jetë një vajzë e gjatë, brune dhe elegante. Exit do i thoja që kujtimet që kemi kaluar kanë qenë interesante. Tipari që ishte dashurat e mia kanë pasur është që kanë qenë brune. Ndoshta ka ardhur koha edhe për një bjond. Besoj që konkurrencë në vil do ketë, por mendoj që do i përballoj të gjitha dhe do jem më sfiduesi nga të gjithë.